Drejt për drejt, edhe gazetari në Gjirokastër Blerim Kore për të mësuar si është situata edhe atje. Blerim, mirë mëngjes, si paraqitet situata në Gjirokastër? Mëngjesi nga Gjirokastra, ashtu siç e kemi theksuar në lidhjet e vazhdueshme që kemi zhvilluar, edhe qarku i Gjirokastrës është përfshirë nga rreshtjet intensive të shiut. Mbrëmjen e djeshme dhe përgjatë gjithë natës duke u lirë dita e sotme, rreshtjet kanë qenë mjaft intensive, ndërkohë që siç e shikoni aktualisht, ka ulje të intensitetit. Unë kam qenë në kontakt të vazhdueshëm me shtabin e emergjencave në prefekturën e Gjirokastrës, të cilët më kanë theksuar se rreshtjet e rëmbyeshme të shiut nuk kanë shkaktuar situata problematike për komunitetin. Kemi rritje të prurjeve Vjose dhe Drino, janë dy lumenj kryesor të cilët përshkrojnë qarkun e Gjirokastrës. Megjithatë, situata përgjatë rrjedhës së tyre dhe përgjatë shtatit të tyre është e menaxhueshme. Ndërkohë, përgjatë natës, si shkak i erratëve të forta, ka pasur ndërprerje të vazhdueshme të energjisë elektrike kryesisht në zonat rurale, ndërkohë që brigadat e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike ka ndërhyrë për stabilizimin e situatës. Dhe aktualisht në pjesën më të madhe të qendrave urbane në qarkun e Gjirokastrës, duke përfshirë edhe qytetet kryesore, nuk kemi probleme për sa i përket furnizimit me energji elektrike, ndërsa po punohet për riparimin e defekteve kryesisht në zonat rurale. Ndërkohë, sfidë për shtabet e emergjencave në të 7 bashkitë e qarkut ngelet bërja të funksionueshme rrugëve rurale, pra mbajtja nën kontroll e situatës së lëvizjes në rrugët rurale, pasi aktualisht në akset kombëtare TPL-n Gjirokastër Kakavie, por edhe përmet Çarçop, nuk kemi probleme për sa i përket qarkullimit të automjeteve. Pra, gjithçka është në kontrollin e shtabit e emergjencave si të pushtetit vendor, ashtu edhe në rang prefekture. Blerim, në të shkuarën në Gjirokastër ka pasur problematika sa i përket rrëshitjeve të dherave që në fakt kanë rrezikuar edhe objekte të ndryshme banimi. Nuk e di nëse ka problematika të tilla që duhen menaxhuar aktualisht në Gjirokastër. Aktualisht në rreshtjet e ditëve të fundit nuk kemi pasur problematika të tilla falë dhe ndërhyrjes dhe investimeve që janë bërë kryesisht në zonat problematike siç kanë qenë në qytetin e Gjirokastrës, pra kryera në kohë investimeve dhe menaxhimi i situatës ka bërë që të parandalohen situata të tilla. Shpresojmë që edhe në ditën e vazhdim mos kemi ripërsëritje të situatave në këto pika ose shfaqje të problematikave për sa i përket rrezikshmërisë së erozionit në zona të tjera. Mirë, Blerim, falenderoj për këtë informacion që përcollën nga Gjirokastra.